Monika Kryemadhi u përgjigj deklaratave të Lefter Kokës, i cili në sallën e gjyqit kërkoi që SPAK të kontrollojë telefonin e saj për të zbuluar peshkun e madh. Deputetja e Partisë së Liris, pasaj është kryeministri Edi Rama, ndërsa hodhi akuza dhe në drejtim të ish ambasadores së BE-s, Romana Vlahutin. Merreni Rama seriozisht edhe a ka deklaruar kurimin e djalit vet në Amerikë, kush ja ka paguar dhe sa i ka kushtuar? Merreni seriozisht edhe këtë. E para dhe e dyta, doktorin nuk është e vërtet, do t'ja kenë ngatruar, mos se ka fjalën për buxhetin që Romana Vlahutin kishte marrë nga Edi Rama për të blerë deputetët e opozitës për të votuar reformën drejtësi apo. Peshku i madh në telefonin tënd. Sigurisht që është Edi Rama, sigurisht që është Edi Rama. Peshku i madh është Edi Rama në telefonin tim, kështu që mos u shqetësoni dhe do të publikoni komunikimet tuaja me. Patjetër, e kam iCloud, se gjithë telefoni është iCloud. Monika Kryemadhi është vendosur në hetim nga SPAK për mos deklarim të ardhurash, korrupsion dhe pastrim parash, ndërsa ish bashkëshorti i saj Ilir Meta është në masën e sigurisë arrest me burg.